6 personat e arrestuar 3 ditë më parë për kontraband ilaçesh gjatë pandemisë do dalin para gjykatës për caktimin e masës së sigurisë. Gazetarja Keti Banushi do të na përcjellë më shumë detaje. Përshëndetje Keti, cila është akuza ndaj të arrestuarve dhe si ka funksionuar skema e tyre abuzimit? Po, Bisa, sa po është dhënë vendimi i gjykatës dhe të 6 arrestuarit për kontraband të ilaçeve ose tregtim të marrave pa aksiz janë lënë në masën arrest shtëpie. Ndërkohë që prokuroria kishte kërkuar një masë më të rëndë sigurie, kishte kërkuar masën arrest me burg, pasi vepra e tyre konsiderohet tepër e rëndë për shkak se ata kanë tregtuar të paktën në kohën për një periudhë të gjatë, një hetim që përfshin një periudhë rreth 8 mujore, një sasi të madhe ilaçesh, të cilat janë sjell kontraband. Duhet theksuar që është një hetim i hershëm që ka nisur nga prokuroria e Tiranës, kjo për faktin nga duke nisur nga informacionet të shumta që janë marrë. Në dosjen voluminoze ishin një material ku janë përdorur dhe blerje të stimuluara. Pra ka qenë persona të stimuluar nga prokuroria, të cilët kanë blerë ilaçe pa aksiz në këto depo farmaceutike ose në farmaci. Realisht janë arrestuar 6 persona, por ndërkohë prokuroria kishte kërkuar për 12 persona masën arrest në burg, ndërkohë që 6 të tjerë nuk janë gjendur në banesë në momentin që është prerë flet arresti. Për 6 persona të cilët janë paraqitur sot në gjykatë, kanë qenë avokatët e tyre që janë shprehur, ata kanë pretenduar para gjykatës që nuk janë kriminal, të paktën kështu është, të paktën ajo që janë shprehur avokatët, nuk duhet një masë arrest në burg në këtë moment, sidomos në personel mjekësor, në kohë që kemi jemi në një kohë pandemie. Por ajo që prokuroria kërkon të zbulojë dhe të zbardhë është edhe pjesa e kontrabandës, pasi dyshohet që ka pasur dhe persona të tjerë të përfshirë, kjo dhe nga pjesë të punonjës të doganor, por edhe punonjës të tjerë të cilët kanë bërë transportin që dyshohet që janë të tonazhit të rëndë. Pra janë me kamiona, pra dyshohet që kanë ardhur me kamiona nga Shqipëria. Ende nuk është zbuluar pika doganore, të paktën zyrtarisht nga policia dhe nga prokuroria, por dyshohet që ilaçet cilëshin nëpërmjet nga Malezi. Gjithsesi është një hetim që ka nisur dhe do të vijojë dhe për persona të tjerë, të cilët dyshohet se janë të përfshirë. Ndërkohë që ditën e sotme gjykata ka vendosur me kërkesë të avokatëve që të 6 persona të qëndrojnë në masën arrest shtëpie, ndërkohë që hetimet do të vijojnë dhe për persona të tjerë të përfshirë në këtë kontraband ilaçesh, pra që është që sipas prokurorisë dhe policisë ka sjell dëme të mëdha. Ndërkohë që është një sasi e madhe, është sekuestruar dhe ndodhen në drejtorinë e policisë së Tiranës, pasi personave të arrestuar ju janë bërë kontrolle si në depo, po dhe në banesa, ku janë gjetur ilaçe kontraband. Keti, ndërkohë, sa i përket një tjetër çështje, në gjykatë mbahet edhe njoftimi i masës së vendosur mungesë për drejtorin e përgjithshëm të Radio Televizionit Shqiptar, Toma Gëllçi. Çfarë pritet nga kjo seancë dhe cilat janë akuzat që rëndojnë mbi të? Atëherë, masa është dhënë fillimisht nga gjykata, para se të bëjë arrestimi i ish drejtorit të Radio Televizionit Shqiptar Toma Gëllçi dhe 3 ish vardhësve të tij. Ai akuzohet për shpërdorim ndërtyre, ndërsa 3 vardhësit e tij që kanë qenë pjesë të tenderit, të komisionit të tendereve, akuzohen për pabarazi në tendera. Ditën e sotme vetëm thjesht i komunikohet dhe bëhen verifikohen kushtet e masës së sigurisë. Nuk pritet që të ketë ndonjë ndryshim nga gjykata, të paktën kjo ka ndodhur edhe në të tjera raste të ngjashme. Dihet që ka qenë një hetim dhe ky disa mujor, ka qenë fillimisht në prokurorinë e Tiranës, pra bëhet fjalë për një kanal të ri televiziv që do hapi në Radio Televizionin Shqiptar, ku sipas prokurorisë të Tiranës fillimisht dhe pastaj çështja i ka kaluar SPAK-ut, janë shkelur procedura, ndërkohë që e ka fituar tenderin në një kompani që ka dhënë ofertën më të lartë. Për krahas saj, për Toma Gëllçin dyshohet që ka kryer dhe shkelje të tjera si zgjatjen e afatit të kompanisë që ka fituar tenderin, pra nga 45 ditë e ka zgjatur dhe këtë e ka bërë pa një vendim dhe të në mënyrë të jashtëligjshme. Gjithsesi presim që ditën e sotme të paraqiten në seancë gjyqësore, pasi masa për të është dhënë në mungesë dhe pritet që avokatët e tij të bëjnë një deklaratë para gjykatës në lidhje me arrestimin, pasi sipas tyre nuk qëndrojnë akuzat të cilat janë atribuar ish drejtorit të Radio Televizionit Shqiptar. Gjithsesi gjykata pritet të marrë një vendim nëse do të lërë në fuqi masën që ka dhënë fillimisht apo do të ndryshojë ditën e sotme që ka pak gjasa të ndodhë. Faleminderit Keti Banushi.